Shpreha këto qëndrime. E para, vlerësimin se është situatë e rëndë qeverisë, do thotë politizim i skajshëm i çdo institucioni në vend, shkallë lart korrupsionit, tani më njohur si shteti i kapur, nga PDK plus LDK. Kam kërkuar që më një herë të shpërndahet parlamenti dhe vendi të shkojë në zgjedhjet parakoshme si e vetmja mundësi me dalë nga kriza. Po ashtu kam kërkuar që presidenti të zgjedhet me votë të drejtë për drejtë. Me këtë ardhjën takim, unë e kam shprehur vullnetin tonë të mirë edhe për të ndihmu me dalë nga kriza aktuale, ju kam dhonë edhe propozimin, shpresoj që këta që ishin vendi marës ose që ishin prezent, do të reflektojmë, opozita mbetet e bashkuar, shihemi me 17 shkurt, alianca është e vendosur me ndihmu kundërshtimin e matem të degradimit shtetit. Thank you.